Rrinë edhe Ylli ose Big Basta po lajnë. Big Basta janë te stalla dhe sera. Te stalla te... Po se thonë punë më të thjeshtë aty. Jo, jo. S'ka vesh më shku me marrë ushqim, jo. Po të fjalë. Nëse mu mos pse këto gjë, unë jam pushim, 7 ditë. Ty të kanë zgjedh për te stallat e sera, i bën punë, a s'i bën punë, s'e di unë. Kush ka zgjedh? Po jo, nuk kanë kanë me më zgjedh njerëzit. Alba, më së miri ti e ke, ti mbledhish jo, këtë, për nesër unë ju pyes ju. Pastaj çdo ditë do ndryshojnë, nuk do të jenë të njëjtët. Kupton? Kësaj jave çdo kush, çdo person, pse po na merr tani me të mirë? Ti marrin çfarë tua. Çdo kush do provoj gjithë llojet të punës. Do i ndryshoj unë vazhdimisht fermerët. Vetëm se shefa do të jetë përhershëm. Sistemin që tha? Ka një sistem tha nuklear, a që tha? Bombastik? Decentralizim. Decentralizim, a të jasmor. Domethënë, vetëm shefa do jenë përhershëm. Nga nesër deri të hënën. Jo da, unë nëse jam shef, mos më llogarit. Po dush mos i bëj punët. Do të jem shef vajza. Unë nuk shoh shef me veten këtu, secili jemi të barabartë. Jo në kuptimin e nivelit njerëzor. E di, po s'ka, nuk o shefa. Tre veta, s'jo jo shefa. Bohemi tre veta që jemi kuzhinë, Andrea, Ylli, ai, ne kombinohemi, njëni i lan enët, njëni e bon një ditë bukën, një ditë e bon. Ti ju menaxhoni vetë pastaj, kush çfarë do bëjë, edhe ti sigurisht që do jesh e përfshirë me të Konsultohu me krejt, pyeti me krejt, unë nuk mund caktoj, nuk caktoj. Kë e don Andrean? Jo, nuk caktoj. Okej, do t'i caktoj unë atë për nesër. Po. Fol me secilin edhe shife se kështu jemi cigare. Ama ti je, besoj se nuk ke ndonjë kundërshtim. Unë kom hy për herë bukë të boj, po kom pat, s'kom pat. E shohim si kena haban nesër. Nëse ne kismet, po. Ty na kemi mërzitur gjithmonë, pse po vjen Ramazan më tani? Se pjesa e përhershmërisë kjo do të jetë. Përhershmërisë. Big Basta Ylli te Sera dhe te Andrea deri të Pjesa e përhershmërisë. Te lavanderia dhe pastrimi nga nesër deri të hënën. Ti do na kërkosh falje. Jo vetëm për të dhënë urdhra, kuptohet edhe për të marrë pjesë të punës. Ti do të na kërkosh falje për dëm psikologjik që na ke bën dhe pastaj ne bëhemi ortak. Po të tjera janë ata. Okej, nuk pranojmë për. Pastaj rastës si zbatoni është aga i jepni, jo te unë. Okej, vazhdo ti, në rregull. Thuj agaj, thuj kështu jam sjellë unë me këtë, kështu po sjellë ato. Po do të jenë përhershëm. Tregom ça të bëj, si të bëj, u kry puna. E shef qerët te ne. Dhe ju menaxhoni vetë, pastaj po fjalën kryesore kuptohet që do e kesh ti. E shef qerët te ne. U kry. Erë te na. Nuk e kufon një herë, mbrapa vazhdojmë pastaj e mendojmë në rast Ne i kemi po punë, po, po nëse s'ndajmë punët, kush t'i lajë enët, si nuk shkon kjo punë. Këtë po them, unë ndarjen po bëj tani. Po, jo, po doja me shefa. Si shefa s'bohet ndarje, nuk mund të bëhemi shefa. Si që jo, po shefa, kush është? Decentralizimi në vendimmarrje, që me detajet ju menaxhoni vetë. Po nuk mund me, a e lajë sot, a e lajë sot menaxhojnë na krejt. Llom o shpia. Ama është llom shpia. E nesër me shefat, unë jam shef, unë unë do të them veç bën atë, ti mos bën. A do të thotë se unë e kom lënë. Shef, nuk do të thotë që vetëm të japësh S'ka këtu shefa, këtu jena fermer, krejt edhe krejt duhet punojmë barabar këtë punë. Nuk ta keq kuptoj jo të ta. Big Mama do më na do më na fut shumë, do më na fut shef do më ti se shef unë shef. Mos përfshi Anduilin. Mos prek këtë. Nuk se shef unë shef a din shot. Me që ti je më e zonja te kjo pjesë, po? me ta dëgju Pak fjalën, pak më shumë. Ah, se nuk i dëgjohet fjalën e saj, prandaj. Ja, mu do më dëgjohet kur të jem vendin tënd. Vendin tënd. E unë e di si t'i daj punët e në çati. Unë tani këtë sistemi e kam vendosur. Po, Okej, po ki sistemi i gabum. Shefa, mefa jo. Caktoj. Të rënë suksesi, të rënë Andrea, Big Mama, ne i dim ke se kush të punët tonë, si jeton edhe ku është, kush është më i sukses. Në decentralizim the? Decentralizim. Ty nga nesër deri të hënën. O, test marr, test marr, okej, test marr. Edhe din shumë lidhje me këtë drejtim. Test marr, thonë. Unë bëj. Pse servilozës? Ti më fal herë, por se të kam mërzit. Ata janë raporte të tjera. Tani po flas vetëm për ndarjen e detyrave. Jo, nuk jemi dakord. Po vjen keq, do ta thuash falje. Do ta them pas pak emrat se janë caktuar. Okej, ti fol edhe kush. Për kam them unë, vetëm se do mundohem që ta zëvendësoj Andrean. Kë kam shef unë? Vetëm për nesër do të jesh te stalla ose te sera do të tregojnë ata. Me kë? Kush është shefi im të di? Big Basta. Ti do të jesh me Yllin, Big Bastën dhe Frederikun. Kush është shefi im? Ylli dhe Big Basta do jenë nga nesër deri të hënën. Shefat e mi. Vetëm në aspektin e menaxhimit. Jo, jo, jo më vojë, jo. Jo më vojë, do më na bëj përçarje, hekmi. Hekani. Hekani, dilani nga dera ti. Ej, mos më shty, mos më pengo. Mos më pengo. Mos pengo. Mos më pengo. Andrea! Angjo më vojë, çfarë, të fal çfarë halli ka? Të do shefat kjo. Ti je shefi kështu imagjino, shefi jem Big Basta. Po, po. Shefa, hajde mendja, hajde. O, jam 7 ditë pushim unë nesër. Nga sot deri 7 ditë pushim. Ça i thot Big Basta shefi im, e kupton ti? Tha ty të kom caktu shefja e kuzhinës, edhe të lutem gjemi tha tre asi, nuk dusha t'i jap debat, tre, po që unë zihem me ju, pse unë, po unë, gja, po ngoshe i tha, dhe i zgjedhish tre veta që do të ndihmojnë për kuzhinën, për atë, për këtë, për asi, edhe unë i thash, është faleminderit shumë për këtë pasur, Tha shef i kërkujt nuk jam, as nuk mund të bëhet shef. Ka një krye fermer, kur të vjen thash mu rasti të bëhem si ti, unë i di si i daj detyrat. Edhe mos i bëj. Shefa jo, është këtë muhabet, këtë muhabet. Kjo tani më ron konkluzion që më thon, a ju kom thonë që e keni ka një komander ju. Unë e thash nuk mund ta ta urdhnoj kërkë, ndani detyrat se soj detyrën e vet. Thash sot e dështove, tha sot e kom kështu, nesër e kom tjetër, mbas nesër. Thash sot e laje, thash shtëpia edhe enët ishin mut. Po. Më falni shpesh. Jo, po s'po të fal me nerë me thonë. Me nerë me thonë, po. Po, ne buke vetë, se më the ta bëj unë. A e morët vesh vetë po, që ka bo? Që se më thiri shefja e madhe. A e morët vesh vetë konstruksionin e planeve të sona? Tash, unë e po, vi sot të Shef, unë, unë nesër do të them se si ke lajt enët, hes laj enët, se unë ti laj, unë i laj tani herë, ti lajt e dy here, unë pi laj në stop. O ti, o ti, a di sa shkolla jo do të kry, po të vje... Zemra zezë, se më të shku të shim plevicë, Me Po, e disha, nuk dusha, nuk dusha ta t'i jap mundësi për t'u fjalos, shkova e njova, ja palova, edhe... Jo, jo, ja palu bosh. Po, ki, ama, ti hiç nuk duhet, jo, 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 ti tësh. Po, Leonat e mira, leonat e mira. Ja, s'ka, ne, jena, s'ka llaf me ne. Ku, ku janë në vezë? Ja, ku shefa kjo, mbi kokë. E, Shefat vetë vjena, se cili. ja. Shefat vetë. Ama jipni material kështu. Se cili është për vetën e vetë. Sa bukë do në... Po, shef, kur gjufët. Frederik, e more vesh kë kemi shefa unë e ti, të stalla. Buka, buka, bravo, buka është e limituar, është me pakicë. Po, më zemra. Kush i do vezët? Pa shefi, Kush i do vezët? Do Andueli t'i bëj bukë me voa. S'ka faj.